Po, ti qëndro si të duash ti. Si në shtëpinë tënde. Mirëmëngjes, mirëse. Mirëmëngjes. Mirë se na erdhe. Është pikë e mëngjesit. Shikoni sa e freskët, sa e bukur është dhe shumë komplimente gjithmonë. Faleminderit shumë. Sepse arrin të përcjellësh një energji shumë të mirë dhe ne na pëlqen shumë njerëzit me energji të mirë. E shihemi edhe veçik me energji të mirë. Gjejmë tanë, gjejmë llojin ton. Në fakt shpresoj që nuk po më kompensoni se unë sapo erdha këtu ju thashë jeni stafi më i buzëqeshur që un kam parë. Faleminderit. Jo vetëm në ekran. Ju falenderoj. Dhe në fakt shumë kurioze për të nxjerr pak nga formati jot i moderimit të një emisioni politik. Tashmë të merr një pjesë të madhe të ditës, por që do doja shumë që në këtë emision sot të njihni njerëzit kush është Alba në të vërtetë. Që nga shkëputja në femërinë tënde nga Kosova, nga Prizreni dhe ardha në Tiranë. Kanë tregu pak, sepse ju nuk e keni pasur jetën e lehtë. Në fakt, shkëputja dhe dalja nga formati i zakonshëm do të ishte merite juaja se nuk ndodh shpesh. Përgjithshmëria ime është shumë e kornizuar dhe shumë e formatuar për shkak të punës që bëj, ndoshta kjo na ka imponuar këtë mënyrë të të prezantuarit vetes, po në fakt nuk jam shkëputur nga Kosova në fëmijëri. Edhe këtu është ndoshta kyçi i një sekreti që audienca nuk e di, jam shkëputur nga Kosova vetëm në kohën e universitetit. Po. Është koha kur unë kam zbarkuar për herë të parë në Tiranë, që ishte viti akademik 2012-2013. Kjo është koha kur unë vendosa të vija për studimet e larta universitare për gazetari asë kohë në Tiranë. Edhe ngele këtu. Edhe ngele këtu sepse fillova punë më njëherë. U integrova edhe nga ana profesionale edhe nga ana sociale edhe në fakt bora kjo ka qenë ndrajime. Ndrajime ka qenë të vija në Shqipëri. Ne ishim rritur me një atë dashuri të tmerrshme në Breza dhe më dukej sikur vëllezrit tan shqiptar nuk më dukej, ashtu isha bromosur, vëllezrit tan shqiptar na prisin krahapur këtej. Po, ishte po ajo që të kishin thënë? Dua të tregohem krejt e sinqert me ju, siç e kam bërë gjithmonë edhe në rrëfime pas kamerash, nuk ishte iluzioni që unë kishe ndërtuar në mendjen time. Se nuk ishte, çfarë nuk shkonte? Shiko, ndjeve e huaj në Shqipëri? Kur kam ardhur, jo, nuk mund të them që unë ndjeva e huaj, se do të ishte e tepërt, por do të tregohem rezervuar, po thën pak nga eksperjenca ime. Kur erdha unë, kishte pak vite pas luftës së Kosovës, dhe brezi aso kohë me cilët ishin bashkëpunëtarët e mi, me cilët studioja dhe komunikoja unë, nuk dinin shumë mbi realitetin, atë çfarë kishte ndodhur në Kosovë. Unë besoj që rruga e kombit nuk ka qenë vetëm rrugë në kuptimin literal të fjalës. Rruga e kombit ka qenë një urë lidhëse mes nesh edhe për të njohur dhe për të shkëmbyer më shumë edhe nga ana kulturore edhe nga ana historike. Kështu që kemi mësuar më shumë për historitë të dyja vendeve duke u shkëmbyer me njëri tjetrin. Viti kur unë erdha ishte viti kur u ndërtua rruga e kombit për fat të mirë, që na i shkurtoi të gjitha distancat, jo vetëm ato kilometrike, dhe besoj që u bë pak më familjar edhe habitati ku ne kishim jetuar dhe ajo që kishim kaluar si eksperiencë e luftës. Kështu që kur unë erdha, po ka një detaj që vlen të përmendet që unë nuk identifikohesha që isha nga Kosova. Pse? Pse? Ishte zgjedhje jotja? Kjo ishte një lloj mbrojtje që kisha vënë vetes. Ndoshta një lloj mbrojtje, po jo, ishte kthyer në një qëllim për të arritur objektivin. Sa ku im ishte ambicia profesionale. Kisha ardhur për të qëndruar. Pra, çfarë bën? Çfarë do? Doja të rezistoja këtu. Nuk ishte shumë e vështirë sepse unë kisha lexuar gjithmonë shumë libra, kjo ishte një prej pasioneve të mia në kohë, kështu që gjuha letrare dhe standardi ishte ajo që aplikoja edhe në përditshmërinë time edhe në shkollë, po perfeksionizmi ose të sofistikuarit e gjuhës ishte një detyrë më vete, që unë ja kisha lënë vetëm vetes dhe ishte sfida ime e përditshme. Fati i madh ndoshta edhe një lloj prirje gjuhësie ishte që nuk identifikohesha dot që ditën e parë në universitet dhe në bankat akademike më duhej vetëm të prezantoja veten. Po. Që të tjerët kuptonin që isha nga Kosova. Ja, ta themë një sekret për shembull, që kur po i thoja Rominës Derit që të marrim Albën për historinë, se do ta pyesim që pse e la Prizrenin për ta Alba është ka Prizrenin. Jo, është më shumë jam nga Prizrenin se sa është Alba. Është për shtatur shumë, po, po. Nuk e ke asë zhargon, asë mënyrën e të folur, do më thënë. E se tani u bën vite, gjithës si është për shtatur. Ka momente që njeri u del, del në atët vetë. E kam batu një lëkognize që të mos dalë është farë, nuk e rëshkitur ti një herë. Më besoni që tani të dalit nga vetja është kur flas në aksentin e Kosovës. Sepse normaliteti im është bërë ky. Xhaxha im që sot është i ndjer, jetonte prej më shumë se 40 vitesh në Bruksel. Dhe ne e pyesim një herë për raportin me gjuhën shqipe, pavarësisht se ai dhe ai lexonte jashtëzakonisht shumë libra dhe literaturë shqiptare çdo ditë. Dhe i thoshim që si e ke ruajtur në mënyrë kaq të kristalt komunikimin në shqip, ndërkohë që rrethi yt është i gjithë me belg, me frëng. Tha,
e kam kuptuar që un kam mbaruar si shqiptar në të folur, sepse ai nuk e konsideronte modestisht që fliste kaq mirë, ditën që e kam gjetur veten duke menduar në frëngjisht, duke bërë llogari në frëngjisht. Dhe kjo më ka ndodhur dhe mua, un ndonjëherë bëj autoteste për veten dhe shoh që un edhe kur mendoj, është ai momenti që njeriu flet me zërin e brendshëm, nuk mendoj në aksent. Mendoj kështu siç po flas me ju. Kështu që të dalit nga vetja sot është aksenti. Tregu po edhe për faktin që kam ardhur shumë e vogël. Po pra, 17 vjeç që gjithë 17 vjeç. Çfarë të mungon nga ajo periudha që ke jetuar në Kosovë, adoleshenca e tij, fëmijëria? E ke pas vështirë pastaj largimin, sado që mund ta kesh ëndër diçka, po ikën me kokën pas themi ne, gjatë gjithë kohës. Sigurisht që me kokën pas dhe koka pas është pa diskutim familje. Un kam lënë të gjithë atje dhe sot që flasim gjithë familja ime është në Kosovë, përndryshe në Zren, prindrit, vëllai, gjyshet. Kështu që koka pas ka qenë vetëm familje, sepse isha shumë e përqendruar tek objektivi që doja të arrija. Ky ishte pasioni dhe ëndra ime e madhe, që ishte gazetaria dhe të isha dikush nesër. Kështu që isha e përmbushur në këtë drejtim sepse po bëja atë që doja. Nuk kisha asnjë lloj pendese, pavarësisht rezervave që mund të kishte familja ime dhe unë isha e ndërgjegjshme për rezervat e tyre. Po jo, edhe nostalgjia, edhe malli im është vetëm për ta. Po. Është vetëm për ta dhe mënyrë simbolike për rrugët e qytetit, sepse fëmijëria ka qenë shumë e vogël. Fëmijëria ime është fëmijëri protagoniste. Në fakt kur po mundohesha sepse ju më kërkua disa imazhe fotografike që unë kisha shanse kam gjithë parë për shikoj. Kisha të vështirë ti siguroja sepse një pjesë e fotografive të mia janë në Kosovë. Pra fotot e fëmijërisë. Ja do t'i kemi. Fotografive të mia janë duke kërcyer, disa janë mbi tavolinë, disa janë mbi krevat, ja këtu jam me veshjen tonë kombëtare, dollamë quajmë ne këtë. Ka qenë një prej veshjeve të mia të preferuara dhe këtu jam që ta dini ju në kopësht. Jam në kopësht dhe po kërceja në mos gaboj vallen e Tropojës. Që për moshën time unë nuk e kam identifikuar dhe se çfarë po kërceja, por ka qenë çështje talenti dhe protagonizmi bashkë. Ajo është edukatorja ime, edukatorja zymryte, që e mbaj mend dhe kujtoj me shumë dashamirësi dhe sot e kësaj dite ruajm komunikimet. Po kam qenë një fëmijë protagonist, biles edhe me babain tim po diskutoja mbrëmjen e djeshme që ua pamundsoja familjarëve të mi të shihnin programet e darkës, sepse dilja unë dhe isha unë personazhi i darkëve të tyre. Okej. Fëmi me shumë pasione, kam kënduar në festivale, fotografi të cilat nuk i sigurova dot. Këtu jam në një aheng familjar ku sigurisht pranë këngëtarve do duhet isha unë se s'bën. Do duhet të rëmbeja protagonizmin dhe atyre. Kam baruar shkollën e ullet të pianës, që kam qenë edhe një pianiste, kjo falë mamas time që donë të të mjefte një kulturë muzikore sepse është flautiste. Vërtet, okay. Duket shumë e bukur kur e përshkruan kështu gjithë momentet më të bukura. Kam qenë në ansamblin e Vallëve, që mos e haroj ta përmend, në korin e qytetit kam bërë një libër me poezi, se tani edhe rrezikoj të harroj ndonjë gjë. Kemi një konglomerat elementesh të rëndësishme. Gjithë pasione, edhe protagonizmi që ti ke dashur, me sa e shoh dhe e dëgjoj, vërtitet rreth artit. Çfarë ndodhi në jetën tënde që ti e ndryshove mendjen ose le të themi dole nga kjo botë arti që ti ishe duke krijuar? Po, orientimi final. Ka qenë në klasën e 8 të shkollës fillore dhe që aty asgjë nuk ka ndryshuar as në objektivat e mia ku doja të shkoja dhe as në vendimarrjen time. E mora vendimin në mënyrë shumë natyrale dhe ishte instinktive, ishte e fortë, e dija që e doja dhe do ta bëja. Në një konkurs shkolle, në një nga këto konkurset ku unë bëja protagoniste dhe isha violina e parë në idenë time, se nuk din të kem qenë kaq e suksesshme, më identifikoi një prej producentëve televiziv të kohës, njeriu i cili zbuloi talentin tim. Adnan Abrashi, i cili sot është i ndjerë për fat keq, por ka qenë mentori im, një prej idhujve të mi dhe njeriu i parë që takoja kur kthehesha në Kosovë. Më identifikon krejt rastësisht pa e ditur se kush jam dhe cilës familje i përkisja, por thotë që atë vajzën e dua një ditë në televizion, sepse menaxhon të një televizion të kohës. Më teston në një transmetim televiziv të drejtë për drejtë. Duhet ta imagjinoni që herë të parë në klasë të 8. Wow. Një fëmijë praktikisht. Më teston duke riskuar shumë në një emision orëve të pasdites, nuk ishte emision fëmijësh, prandaj po e saksoj dhe nuk kisha me sa duket asnjë lloj emocioni. Sprova kaloi me sukses dhe unë që atë ditë fillova punë. Pra unë atë kohë kam filluar punë. Fillove punë në klasë të 8. Fillova punë që në klasë të 8. Wow. Fal mentorit tim, Xhaxhit Adnan, i cili më besoi se sigurisht ishte një besim jashtëzakonshëm. Pa e kuptuar përgjegjësinë dhe peshën e kohës, sepse natyrisht nuk isha e ndërgjegjshme për çfarë bëja, por e bëja me shumë dashuri dhe pasion, që atë ditë kjo ka qenë puna ime e jetës.
unë nuk jam shkëputur më nga ekrani, kështu që duke e dashur dhe duke e bërë çdo ditë, mendova që ky duhet jetë profesioni im sepse kjo e lehtëson edhe barrën e të bërit gazetarisë, sepse është gjëja që unë dua. Alba, për të ndalur pak edhe tek fëmijëria, ti tregove momentet më të bukura, konkurset, momente lumturie, por ti ke me veten mban me veten në shpatullat e tua edhe përjetimet e luftës Kosovës, ti ke treguar më herët në mediat shqiptare, edhe një natë që ti zot arrosh kur, apo jo, ka qenë një natë bombardimesh në shtëpinë tënde, ku ke qenë vetëm 6 vjeç. Po, ky ka qenë fund viti 99-s, ka qenë kulmi i bombardimeve në Kosovë. Unë kam qenë një fëmijë 6 vjeç. Shtëpia ime u bombardua 4 herë brenda një nate, ose 4 herë brenda pak sekondash, sepse ky ka qenë fraksioni i kohës fizike që unë atë kohë nuk e kisha perceptimin e saktë. Fati i mirë, sepse me këtë dua tani rrëfimin e kësaj historie, ishte që antarët e familjes time shpëtuam, pra faqo, ne mbjetuam të gjithë, ja dolëm që t'i shpëtonim asaj nate e cila ishte paraprirë për që një masakër për familjen time. Natyrisht shtëpia u dogje gjitha, ne ishim strehuar tek shtëpia e gjyshërve të mi për çështje sigurie. Alba, ti e kujton vetë ke imazhet në kokën tënde apo të kanë rrëfyer prindrit? Arma edhe dobësia më e madhe që kam në jetë, imazhi fotografik. Kujtesa fotografike që sot dhe kam një rëndes emocionale, po gjithsesi më kanë ndihmuar gjatë jetës, po kam një kujtesë fotografike të asaj nate me fragmente dhe shumë konkrete të gjithçka që ka ndodhur. Ndonjëherë i them familjes time që do doja të memorizoja momente më të bukura të jetës. Po ndodh ka që janë këto momentet fatkeqe, të cilat ngelin dhe shënjojnë, mbeten si gjurmë në memorien tuaj. Kështu ka ndodhur edhe me mua, e mbaj mend shumë mirë atë natë, mbaj mend një prej shpërthimeve që kaloi shumë afër kokës së babait tim, që e pash me sytë e mi sepse kisha përballë. Vllai im ishte thjesht një foshnjë, e cila nga bombardimet i kishte ikur zëri dhe nuk qante më, dhe nuk e dinim nëse do të kishte më orë jetë, apo trauma ishte aq e madhe sa foshnja nuk do të arrinte të rezistonte. Kemi dalë në flak nga shtëpia. Ishte e jashtëzakonshme të dorëzohesh para fenomenit, të dorëzohesh para zjarrit, shef shtëpinë, ngrehinën tënde e cila po bie para syve të tu, dhe kur kam fjalën për ngrehinën, nuk flas për atë si ndërtesë. Flas për vlerën simbolike të asaj çfarë ti po lihet të shkrumbohej para syve të tu, pa e ditur nëse do të ktheheshim, nëse do ta shihnim më vendin ton, ose edhe nëse do të shihnim njëri tjetrin, sepse nuk e dinim se çfarë na priste kur dilnim nga ajo derë e cila kishte marr flak. Për fatin ton të mirë, arritëm të dilnim, e kam shpjeguar dhe një herë tjetër, por do ta rithem se sigurisht ka vlerë historia, nga një derë pasme e komshive, sepse kështu kanë funksionuar shtëpit në Kosovë, edhe sot e kësaj dite janë aq ngjitur me njëri tjetrin, sa kanë pasur dhe disa dyert të vogla që kalonim nga shtëpia në shtëpi. Ka qenë sfidues terreni, sepse ne, unë kisha stërgjyshrit gjallë, dhe kisha dy palet e gjyshërve të mia së kohë gjallë, për fat të mirë. Sfida e madhe ishte që atë terren të vështirë të asaj nate që kishte edhe balt dhe shi, edhe flak në ndërkohë, do duhet ta kalonin edhe mosha e tretë pra familjarët tanë. Por fati deshi që ne t'i mbjetonim asaj nate, t'i mbjetonim luftës, edhe sot ta rrëfeja unë si një kujtim të trisht, por që besoj ka pasur vlerë të shtuar në jetën e secilit prej nesh për këtë që jemi sot. Një dëshmitare asaj që ndodhur. Ti thua edhe faktin që mendoja shpesh që çfarë mund të ndodhte pra pas asaj nate. Çfarë ndodhi në të vërtetë pas asaj nate? Me mënyrën si jetuat ju, si e ndërtuat shtëpinë tuaj prapë mbase? Neve u detyruam që edhe për disa ditë të tjera të mbeteshim të fshehur diku në cepat e qytetit tim, duke mos u identifikuar që ishim të gjallë. Sepse në idenë e okupatorit të kohës, ne do të duhet ishim shfarosur si familje, sepse dy familjet e mia ishin të përndjekura politikisht. Edhe familja e mamas time, edhe familja e babait tim. Gjyshi im që ishte doktor, babai im që ishte doktor, ishin të kërkuar. Në fakt, hileja tjetër ishte që ata punonin në sistemi shëndetësor shtetëror të Jugosllavisë dhe do duhet paraqiteshin çdo ditë pune aktive. Kjo ishte hileja që na mbante pezull rreth qytetit. Për sa kohë neve siguruam një mjet edhe një transport me disa garanci të vogla, sepse garanci jetën atë kohë nuk ishte, ishte luftë, dhe arritëm të dilnim në Kukës. Pastaj ka qenë kalvari tjetër, nga Kukës i kaluam në Tiranë, nga Tirana për disa ditë qëndruam në Lushnjë, sepse ishin rrethet e njerëzve që ne njihnim dhe na strehuam, e u jam shumë mirë njohës për ato ditë, dhe brenda muajit ne kemi shkuar te xhaxhaja im në Bruksel,
e cilën asiguroi vizat, se aso kohë do duhet lëvizim vetëm me viza, edhe ne kemi qëndruar atje derisa lufta ka përfunduar. Ka qenë një kalvare gjatë që unë e rrëfej në pak minuta, të përqëndruar kështu, po dhimbja ka qenë e madhe dhe pasigurit kanë qenë të jashtëzakonshme. Nuk e dinim nëse do të ktheheshim më. Mbaj mend momentin kur në Bruksel na njoftuan që lufta kishte mbaruar, sepse NATO-ja hyri në Kosovë, dhe mbaj mend lotët e mi dhe që i përmendja mamas time fëmijën e komshive, që ishte shoqja ime Blerta, edhe bicikletën. Pse i thoja, ju imagjinoni që kjo më kishte ngelur memorie, do luaj prapë me bicikletë. Në fakt ishte ngazllimi i të rikthyerit në vend. Po. Familja ime nuk preferoi të qëndronte në Europë. Por rikthyer po në Prizren, komoditet dhe mund të jetonin fare mirë pranë xhaxhait tim. Atje ata deshën që të ktheheshin atje, kjo ishte fryma me cilin ishin mësuar, kishin profesionet e tyre dhe ne jemi kthyer më një herë sapo NATO ka hyrë në Kosovë. Wow. Dhe pastaj sa i bukur ka qenë ai rikthimi. Po, qetësi shpirtërore për rikthimin besoj. Qetësi shpirtërore edhe, për të gjithë. Po, që t'i jepte ty edhe mundësinë që ta mendoje jetën, që vazhdon, tashmë i kam njerëz të dashur në krah. Për ta lënë pra pak të pjesën e jetës tënde që ka ngulur rënë dhe është aty, do të jetë me ty gjithmonë, dhe të rikthehemi tek suksesi jot si moderatore dhe si gazetare. Ke komplimentat gjithashtu që edhe ke marrë një çmim si gazetare, moderatore më e mirë në vitin 2023, dhe ndërkohë e shikon veten që ke realizuar intervista me personazhe që ndoshta dikur i ke parë vetëm si personazhe. Ke një lloj krenarie për këtë? Nuk po tregohem modeste, kam një lloj krenarie, sepse nuk do të ishte e vërtetë as me ju dhe as me publikun, por nuk e kam parë kurrë si një mision të pamundur. Që ditën e parë, kur jam ulur në auditorin e fakultetit tim në Tiranë, kam menduar që një ditë do t'jem aty, pra nëse për dikë mund të ketë qenë ëndër, unë kam menduar si një rrugtim që më çon deri te ëndra. Kështu që po, jam krenare, ndoshta edhe për shkak të habitatit të ri ku unë erdha të frymoj si gazetare, dhe mund të them këtu modestisht që ndoshta në këtë habitat agresiv, me më shumë konkurrencë, edhe mund t'ja kem dalë. Por jo se e ka, kisha parë si objektiv të pamundur, sepse kjo ishte dëshira dhe besoja që unë mund t'ja dilje. Dhe fajt ke punuar për atë gjë. Alba, që në vegjeli. Si është për një grua që të bëjë karrierë edhe të menaxhoj komplet debatet mes politikanëve, mes burrave me tonet larta, si a del një grua? Gjithmonë kam qenë kurioze, si arrini ti menaxhoni gjithatë vorbull që bëhet aty? Më bëhet shpesh pyetja si a del një grua në debat me burra, sepse rëndom njerëzit e politikës, debati politik i darkës që unë bëj është i dominuar nga burrat. Po nuk kam dashur kurrë që çështja gjinore të bëj diferencën. Nuk e ka bërë diferencën dhe më besoni. Unë mendoj që kam po të njëjtat sfida, po të njëjtën problematikë dhe po të njëjtën përballje që kanë edhe kolegët e mi meshkuj. Të duhet shpesh të ngresh zërin avantazhuese, po nuk është as disavantazh. Aty je profesionalisht korrekt dhe ata të trajtojnë me të njëjtën monedhë nëse ti vlen profesionalisht. Nuk besoj se ndonjëherë më kanë lajkatuar si femër ose ndonjëherë mund të më kenë përgdhëlur meqense janë femër. Jo, janë treguar të ashpër një lloj ose janë treguar korrekt një lloj siç mund të ishte me një profesionist të mirë ndoshta. Intervista që ti mendon që ke shfaqur vlerën tënde më të lartë profesionale ose që mund të ketë qenë dhe më e vështirë në të njëjtën kohë por që ti ja ke dalë me sukses. Jo, këtë nuk mund ta them. Jo, kjo është e pamundur, këtë do duhet ta gjykonte publiku, ndoshta ju kur ti shihni ndonjëherë daljet e mia. Po ku e ndjen ti vet, të paktën si profesionist, si gazetar, një personazh që ti e ke kuptuar që mund të ketë qenë një intervistë shumë e vështirë, por që ti ja ke dalë. E keni pas shpine, tani më kaloj. Ajo nuk është intervistë e vështirë. Rama ishte? Jo, nuk ishte Rama. Nuk Rama nuk ka qenë intervistë as e vështirë dhe për mua as e sikletshme, as e pamundur. Intervistë e bukur do të thoja, që unë do ta mbaj mend, është intervista me Recep Qosin. Me akademikun Recep Qosja kam realizuar 3 intervista me të, sepse intervistat me të lënë një shije të jashtëzakonshme, dhe unë besoj që këto janë intervista vlerë, këto janë intervista që mbetën në portofolin tonë gazetaresk, dhe ai ka qenë një vlerë rështuar edhe për mua individualisht. Ishte nga ato intervista që kur shkoje, kishe çfarë mësoje prej personazhit dhe intervista nuk ishte mas çështje minutazhi televiziv, por ishte edhe çështje kënaqësie personale. Kështu këto i konsideroj unë vlera të shtuara, jo e vështirë, por për t'u memorizuar.
Po. Dhe ishte kaq kënaqësi të kishim sot në studio për gjithë ato rrëfime. Edhe për mua. Ju falenderoj shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë suksese. Faleminderit. Kënaqësi edhe për ju. Faleminderit. Ikim publicitet, kthehemi pas pak, mos harroni, kemi akoma.